Me një shoqëri dhe ekonomi gjithnjë e më të gjelbër, rriten kërkesat për vendet e punës që lidhen me qëndrueshmërinë dhe kërkimin e talenteve, me aftësi ekologjike. Tranzicioni që po ndodh drejt një ekonomie klimatikisht neutrale, po shkakton një transformim radikal në një gamë të gjerë sektoresh. Do të dali në pa figura të reja profesionale, ndërsa të tjera do të zvendësohen dhe të tjera akoma do të rifigurohen. Ekspertët shprehen se edhe në administratën publike, po e kuptojnë rëndësinë e aftësive të gjelbra, sidomos pas tragjedive natyrore si tërmete dhe përmbytje. Sipas tyre, punësimet e gjelbra ndihmojnë ekonominë e një vendi, kontribuojnë në pastrimin dhe ruajtjen e ambientit, duke krijuar një të ardhme të qëndrueshme për brezat aktuale dhe ata të së ardhmes. Në prag të krizës së madhe të pandemisë, puna e gjelbër mundësoi një shtim të orëve të punës dhe zhrjedhoi më shumë perspektiva për punësim dhe paga për personat në sektorin e agrokulturës, 41 ditë punë më shumë, dhe në atë të shërbimeve sociale private, 45 ditë më shumë, në një kohë që u penalizua sektori i ndërtimit dhe puna artizanale, të cilat sot me ekobonusin dhe masat e fundit të avantazheve tatimore për rizhvillimin e ndërtesave, kanë përmbysur trendin. Punët e gjelbra duhet të jenë mbështetëse në mbrojtjen e ekosistemeve dhe biodiversitetit, në uljen e konsumit të energjisë, burimeve dhe ujit nëpërmjet përdorimit të strategjive shumë efikase dhe në shmangin e mbetjeve dhe ndotjes. Deri në vitin 2050, kalimi në një ekonomi të gjelbër me uljen e përdorimit të qymyrit mund të krijojë sipas Komisionit Evropian 60 milion vende të reja pune të gjelbra në të gjithë botën. Gjenerata ardhshme e Bashkimit Evropian dhe kuadri politikave financiare 2021-2027 kanë parashikuar investime prej miliarda eurosh dhe kanë gjeneruar politika publike mbi energjinë dhe tranzicionin digital, neutralitetin klimatik dhe qëndrueshmërinë ekologjike dhe sociale. Aktualisht, tregu ka nevojë për menaxherë të inovacionit dhe qëndrueshmërisë, të cilët janë në gjendje të mbledhin projekte dhe të përfshijnë sektor të ndryshëm ekonomik dhe social, rreth zgjidhjeve teknologjike të bazuara në modelet e partneritetit publik-privat. Objektivi neutralitetit klimatik deri në vitin 2050 kërkon veprim të menjëhershëm dhe një kthesë vendimtare deri në vitin 2030. Për këtë ka nevojë për profesionistë që kompanitë dhe administratat nuk mund t'i gjejnë aktualisht.